Falenderojmë Allahun Gjeleshanu në Kryes në gjësisë. Përshëndetje, salavat e selamet e dërgojmë të dashurit Allahu dhe dashurit të Muhammedit a.s. Familjes e tij, shokët e tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër, sot do të flasim pak pika shkurtra rreth një fenomeni i cili po na shoqëron, qoftë në rrjetet sociale, qoftë nëpërmjet televizionit, ose në platforme çdo kënd. Dhe gjatë 24 orësh, po që se hapë në një rrjet social, nuk kushton pa parë tilla shumë, ose gjatë pjesës ku njerëzit janë për shtëpitë e tyre me familjet e tyre, edhe hapin televizionin. Shumicën e kanaleve që i shohim i kemi temë të vazhdueshme, qoftë kohën para zgjedhjeve fushare, qoftë kohën normale, debate për i më të ndryshme. E që njeri i logjikshëm, njeri i arsyeshëm, kur nërët dhe i ndëgjën këta analist, këta është të qutur, përshtypjen që e fiton njeriu, ma e pakta që mundet më emërtu është më emërtu debat. Forma e organizimit, e shtjellimit, e sjelljes, e reagimit, nuk tregon që kjo është debat. Po ta e përshtypjen që këtu është qëllimi veç me ngrit veten e jo të vërtetën. Me u dhonë dikuj argument edhe mësim jo të duhur se qysh duhet me fri njoni tjetër. Apo po ekziston ajo fjalia që jemi pajtu për mos më pajtu. Kjo ndodh në debatet, në shumicën e debateve cilat zhvillohen tek ne. E që këto lloj debate, këto polemika tregojnë vlerën e shoqërisë, çfarë gjendje kemi, çfarë niveli jemi. Kur i sheh që ata njerëz që thirrën, si taksimun, si të ngritën, si analista, çfarë shprehje kanë, çfarë sjellje kanë, kjo të kallëzon si shoqëri se ku kemi arritur. Allahu Gjeleshanu mund kur ka folë për çështjen e debatit, qoftë edhe me pabesimtarë, me ata që s'janë të rrugës tonë, s'janë të natyrës tonë, nuk janë të vizionit tonë. Në surën Ankebut, ajeti 46, ka thonë Allahu Gjeleshanu: "Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, illa alladhina zalamu minhum." Mos debatoni, mos polemizoni me i thartë e librit, përveç se në formën më të mirë, me fjalët më të mira, përveç atyre që kanë bërë zonë pa drejtësi. Ma kur bëni debat, tani me kanë të kujdesshëm. E kur i analizojmë të debatet, una e sheh që i kanë shëra që këta njerëz dojnë me mu kallëzu për veti. Kanë thonë dietarë, ndash me kuptu dikush kur debaton, a e ka qëllim të vërtetën, apo e ka qëllim veten, janë shëra që e kupton. Për shërave të para, është ngritja e zonit. Ndëgjon debat, nuk kupton kurrë. Bërtet ai, bërtet kë. Ngrit zonën, ngrit kë. S'mundesh me kuptu një fjalë pikë një pikë. Edhe fatkeqësisht ka edhe tillë që mojnë trajnime, qysh mos me lanë debatusin me shpreh mendimin e vet. Trajnim mojnë. Jo për mi trajnim me eduku qysh me debatu, po për me eduku qysh mos me debatu. Të ngrit zonën, të bërti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka gjetë dy shok, dy sahabe, të debatu për çështjen e kaderit caktimit, ama e kishin ngritë zonën njëri me tjetrin.
debatojshin që ka hije, por me Zot natë, pejgamberi sa tha me këta i një urdhua, në fjallë, është një ka hije muslimonit ta. Thot pejgamberi sa nuk ka ndodhur që një popull me deviju, me humb rrugën mas udhëzimit, përveç çka ka ndodhur? Ju ka ndodhur polemikës. Ka ndodhur polemikës, debat, zhurmë, hallakon. Pejgamberi sa ka thonë në gjendje që janë ngritën zona, i kap nervoza. Kjo gjendje nuk mundet njëri me dhonë me ndim të arsyshëm, këtë gjendje. Nuk është vetvetja. Për këtë ka ndalu pejgamberi sa ka thonë, nuk i lejohet gjykatësit me marrë vendim, me prej vendim kur ai është nervoz. Se nuk është vetvetja, nuk e jep vendimin e duhur. Mundet me gjyku pa drejtësisht. E ma keqja për neve si popull, si shoqëri, qana gëzën me qana një farforme në u bëhet qefi, kur e shohim që këtu që i bërditi shumë jam uranën atina. E pesë se ne kesh me furë. Në gëzohëm me këto. Edhe në duket që këtë ka fitu pëse e ka ngritë zonën ma shumë. Niveli edukatës në shoqëri. Dërsa gjuha e diturve kanë thonë djetarët është që ata kuptohen me shajë. Dhe që kur folin që pa dhe me shajë kuptohen, ata s'ka nevoj me bërdit, se nuk janë shorët njërës. Nuk është brit ma ngrit një zonët e që e ka argumentin me veti. Tjetra, pikë që dëshmon që njëri në debat e ka qëllim me ngrit vetën, e jo vërtetën është, djetarë kanë thonë, ai ndërhyjnë shpesh. Kur debaton me dimon, nuk e lem me shprej mendim. Ta më fillan ai me folë, kë veç ndërhyjnë, nuk e lem me përfundu. Kjo është pa edukat. Pejgamberi dhe sot janë një për pa besimtarve, në rast që kemi ndëgju sa, për cilin pejgamberi sot me dike shumë njëse për çka të orë, edhe dike që ato fjallë që e kam i folë, në biset me pejgamberi sot, kam me konë jo të arsyshme, po pejgamberi sot me ndëgjë. Edhe i tha pejgamberi sot, është ka se kemi ndëgju sa, nëse dënë pasoni, nëse dënë me shtosh, nëse je i smut, nëse dënë gra, nëse dënë me bumë mrejt, u dhec, këtë to që s'kishë bëj pejgamberi me tu. Nuk i thej ke pejgamberi e sa më qëre, unë se kam qëllim në tu, ti mos vazhdojmë atutje. Po pejgamberi sa më ndëgjë. Në fond, koronale e dhe tha, kërive, ki me shtu t'i shka tjetër. Jo, më të tha më ndëgjëm të shumë. Unë më ndëgjova, të është të ndëgjëm mu. Ndëgjëm mendimin të. Kjo është kulturë e debatit. Kjo është kulturë që i ka hija analistit edhe profesorit edhe çdo kujna. E ndëgjëm të jetë në kur të përfundon, sa i folë edhe e shprej mendimit të jo me janë ndërprej vazhdimisht në fund mos në mujtë me dhoni mendim që shiko hija. E treta, gjuha, kur përdoret gjuha e mençmimit. Kjo gjuhë është gjuhë kriminal. E atyre që janë zullumqarë, e atyre që e vëllarisin që kanë pushtet, edhe i nënçmoj njerëzit. Edhe pse ai pala tjetër mundet me konë ndoshta jo në pozim, po ka argument. Faraoni që e tha popullit vetë, kur s'mujke me debatu me argumente me Musa, kur i kike argumente gjalla, sharta, që tha faraoni? Kë pejgamberi ju që orë një thirë juve, kjo është i qmendur. Qëfar kulturët debatë, kjo është i qmendur. Edhe katët e ka thonë djetarë, pika që e dëshmon që janë njeri që debaton këtë formë, ka qëllim me ngrit vetën e vetë. E jo me ngrit vërtetën edhe argumentin është kur kundërshton pa bazë. Njeri bjen argument, bjen shumë. Bjen dëshmi. A i thëtë, kjo është të rarë. Ti pedi, ku i ke gjithë to? Nuk ka argument për me
debatu, me kundërshtu, po me fjallë banale mundet me argju argumenti. E këtu tani nuk ka mundësi me pas pajtim në debat. Nuk ka mundësi me gjithë gjutë përbashkë me këtu format debatit, jo. Format debatit është kur ti dënë me synu të vërtetën e jo vetën tone. Pa marrë parasysh për i kujtë do që vjenë. E mos të mësën njerëzit edhe generatat e asme që qështu do të me konë, do të një mujt njerëzit me zotë natë, me dhunë, me fjallë në dyta, me nënçmime, me këtu nuk në kanë hije. Mas vdekjes pejgamberit a.s. edhe çështja kush me marrë udhëheqjen e shtetit. Kush me udhëheq shtetit? A Kurejshit, muhaxherët të fjala, që kanë orë prej Mekës Medina, apo Ensar, Medinasit. Ensar thanë, Muhamedi a.s. u konë udhëheq, u konë pejgamber, ama tash na jemi njerëz, Ensar, muhaxherët janë njerëz. Na Ensar të kena përkon Muhamedi a.s. dhe i kena përkon muslimon për Mekës, që kanë orë të na, kemi do pasunin për gjysh. Na jemi meritor, tash me marrë udhëheqjen. Edhe zgjatën Sa'd ibn Ubadën, një shokët për pejgamberit sa me konë dhec, e zgjatën Ensar. Edhe u mbledhën me një vend për me diskutu dhe me avon ati udhëheqjen. I vjen lajmi e Abu Bekrit e Omerit e sahabët dallun për muhaxherëve që çka ka ndodhur atje. E thamë që shkuj. Kur hena në këmrana, Abu Bekri dike shumë mirë hadithin që pejgamberi e sahabët ka thonë, udhëheqësit do të me konë prej Kurejshve. Po vazhdon hadithi për derisa janë vërtetën. Për derisa e praktikojnë fejnë, që i ka hije, aty në ju të kënë. Si hini Abu Bekri, aty ishin nëzirë, të bakë, të diskutu. Tash na e kemë udhëheqësin, që tha Abu Bekri? A tha, pejgamberi, qërë ju, thuni qatë duni, po pejgamberi ka thonë qështë? Ja. Tha o vlazmije, ku në dëgju pejgamberin a.s. të thonë. Pejsherjave të imanit të imandive është a i që i dënë Ensar. Pila dënë. Pejsherjave të munafikave është a i që i urrejnë Ensar. E ku më dëgju pejgamberi sa më të thonë, për konë gjohë, nëse kishtë me njëh njerëzit, këtë njerëzit një rrugë, edhe Ensar një rrugë, unë kësha me njëh rrugën e Ensar. Njëherë i livdoj, ngriti. Atëherë thonë tha, ka thonë në pejgamberi a.s. që e të hëtësi, për janë vërtetën, janë për Kurejsh, për muhaxherëve, edhe o Sa'd ibn Ubadë, i drejtu ati që ishin në minu për në thonë dhe hëtës, tha dhe ti e konë prezent kër e ka thonë Muhamedi a.s. këtë fjallë. Ti e dëshmitari kësa fjallë. Atëherë thonë nësërë, vallahi qashtë është. Masi ngriti e Bekri vlerësoj, ta qështë është atëherë ta shtrim dorën për hajtë koftë udhëheqja e shtetit e Abu Bekrit. Ai që nuk e ka qëllim me ngrit vetën, por ka qëllim me fitu zemra. Pejgamberi sa më nuk mundi me fitu zemrat me pasuni, me pushtet, ja. I fitoni me sjellje të mirë. Me sjellje të ngrohta, me fjalë të mira. Allahu përreqoi Musën edhe Harunin me ftu faraonin, në bisedu me të nuk i tha shkoni dhe thunë ti e në gjehnem, ti e udhëheqës zonëqar, ti e kriminal, ti ke vrati. Po i tha shkoni dhe thunë një fjallë mirë, dhe ujet edhe këmura me këshë. Ndoshta e rikorrigjën vetën, a këfidhët pak, ose të tuti. Me fjallë mirë, me sjellje të mirë, e zbut njerën edhe afron. Ka thonë djetarë, me fjallë mira, mish, i forcën lidhët halema shumë në ta. Armisht i zbut nuk i bërë me sëllbua dhe ma shumë. E në debatën tonë në shumicën e tyne fatkecisht, kjo nuk pëshqie. Shalë Allah në dhe kësën dhe në bëmbe e kërë që gjithmur në synojnë që vërteta dhe hajri e mira me triumfu e ju fakrudini a tjetëri, kush do që është. E kulli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.